Ka një herë punguce mi kështu me fjallë, sidomos në kohën e pandemis, ka qenë shumë interesant, se na ra kohë gjatë bashkë në shpedhë, në byllë, atë s'na kishë ra gjatë. Ja, nesët më njoftu të aman, ha? Fillum pak, kështu. Bisedes edhe në këtë histori të Blertës, dhe më thonë, pjesa e fakultetit të arteve, pjesa politikës, e gjitha këto, a keni qenë bashkë në atë periudhë? Gjatë gjithë rrugëtimit tem, të të me... Qka pas ka heka? Po ka heka. Haj me deta heka. Me sa vitin jemi njoftë në vitin 2001, në periudhën e Kosovës pas luftës, një familje e jashtëzakonshme, shumë përgjegjësi me qenë nusën familjen e tyre, me një mbështetje të madhe trakja, të nuk është letë, nuk është letë edhe kej plës qështë drejtë që ka pëthu. Nuk është letë me përsjelë dhe me mbështetë rrugëtimin të bashkëshortit, të bashkëshortës, kur ka atë shumë obligime edhe kur e kej gjithmonë dika që në fund të ditës e dhe që është mbështetë si maj madhë. Dhe po, nuk i thonë faleminderit, po edhe duhet që i thuhet faleminderit kur ke suporte për kraje, sepse është e vështirë gratë në skenë, gratë në ndërmarsi, kudo, mi a dalë nëse ne nuk e kemi një suport të partnerit. Edhe kjo mbrijet veç kur ka e para bashkëpunim, e dyta ka mirë kuptim, edhe e treta kur partneri, bashkëshorti, nuk është vetëm bashkëshort, për është mik edhe ti e mik e ti. Shok, shok i jetës. I jetës, sepse ne kemi bo, njoni 20 vjeti bërë me datën 3 mars dhe kemi një rrugëtim të gjatë bashkë, por edhe të plakur, edhe në moshë, po kuptohemi shumë mirë, ka njëherë. Po kuptohemi... Kështëre kamera? Ku? Ku? Që e në gjona? Nuk po them të plakur, por shtyjnë pak në moshë, sepse sot fmitan janë 20 vjeqarë dhe fmitan janë ata studentat që i përmendu vetën e në kohën që kemi rrugëtu. Edhe kur e krasoj moshën e ty në 20 vjeqarë, sot studenti vitit dytë, natyrisht unë jam një moshë bimesatarën, edhe ka njëherë punguce mi kështu me fjallë, sidomos në kohën e pandemis, ka qenë shumë interesant, se në ra kohë gjatë bashkë në shpedhë, në byllë, edhe s'na kishë ra gjatë. Ja, nesët më njoftu të aman, ha? Fillum pak, kështu me u kacafyt, jo, me u kacafyt, po. Me thonë, jo, kjo shqim nuk është baj mirë, jo, këto e ke bërë nuk u ka e mirë, kjo e keqë, kjo. Qëtu, 3 ditë ndodhi, Lotina mas 3 ditë e gjetu mirë kuptimin, thash, jo, pandemija ka me zgjatë. Ha, dhe përbojmë paqe mirë besime. Po, edhe e kemi bërë një traktat të paqës bashkë. Traktat, dhe. Leta, ishte knaci.